Nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me avokatin Spartak Ngjela. Mirëmbrëma avokat, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma, si keni qenë? Mirë, avokat, kemi ndjekur një material sa i përket zhvillimeve të fundit në Kosovë. Kujtojmë se dita e sotme, në ditën e dytë të qëndrimit në fakt, i dërguar i BE-s Lajçak ka takuar krerët e politikës në Kosovë. Sipas opinionit tuaj, çfarë po ndodh? Po Kosova po ecën drejt një po ecën drejt një personaliteti të ri që po vendos politika. Sepse shenjat ishin të këqija deri tani. Por si duket politika amerikane pati presion të madh. Politika aktuale amerikane pati presion të madh ndaj qarqeve pro-kosovare në pro-pavarësisë Kosovës në Amerikë. Sidomos republikanë, atë më falni, sidomos demokratët, po dhe shumë republikanë, figurat më dhe. Presidenti nuk u prononcua fare përsa i përket ndrimit teritoreve, se këtu ishte thëmbra e kilit. Dhe duket sikur i kanë ulur serbët në presion. Me gjitha do të shikojmë se çfarë do ndodhi me vizatimet. Vizatimet janë artificë. Janë gjë e cila mund t'i lejoj palët, më falë, mund t'i ndaj palët që t'i qëndrojnë në për ato tyret, në për pikpamet e tyre. Por shenjat janë që presioni amerikan ndaj Serbisë është i madh. Ne nuk e shohim dot, por e ndjejmë nga presidenti i Serbisë. Presidenti sërë ka dalë prej disa ditësh, mund këtë 10-15 ditë, që përgatit e opinionin. Një thotë që nuk fitojmë do të gjë, e tjera tjë. Por ka dhe indi shka që kryon një pikë pyetje. Se të kanë zgjede të një ata? Po. Kush do fitojnë? Do shikojnë. Pra, presidenti... Mos ha mensojnë, me gjitha të, po. Po da, mensojnë, do presim zgjede. Presidenti është i trëmbur. Me gjitha të, po fletë si kur dhe të humbi lu betejen me Kosovën. Fakti që fletë se do të humbi betejen me Kosovën dhe njofton opinionin publik konservator, se nuk kemi që bëjmë, të regon që nuk fshenë do një gjë para zgjedhjeve. Është njëra anë e medaljes. Ana tjetër e arsyetimit mund tjetë kjo, që thotë unë ka që bëra, meren e ju ekstremistët të të haqë që i kojmë se që do bëjmë. Mund tjetë dhe kjo. Nuk kuptohet qartë. Me gjitha të zgjedhje do në japin një profil më të sakt të historisë arqme. Në për leshta ledzoj që ka një besim të madhë për rritë për vazhdimin e mardhënjeve ekonomike me njëri tjetërin. Mardhënjeve ekonomike i zbusin konfliktet politike, t'jemi realist. Sepse hynë kapitali. Nëve kapitali nuk i të dy krave, nuk kërkon në rritë e tensionesh. Po kryesore është njoja e shtetit Kosovës nga Serbia. Kështu si qashtë. Dhe shenjat janë që drejtësaj përshkon. Do shikojmë tani se si do vjojnë një ngjarjet. Në këtë kushte, avokat do të thotë që Kosova ka një lloj avantazhi sa i përket arritjes së një dialogu me Serbin, ose referuar edhe fjalës së zotit Lajçak se armia e Kosovës në BE shkon nëpërmjet normalizimit të marrëdhënieve me Serbin. Natyrisht, se BE-ja nuk pranon kurrë një shtet i cili është në një luftë me një shtet tjetër. E kanë programin e vet. Gjëndje lufte, po ke gjëndje lufte me një shtetë nuk të pranon në gjirë nësaj. Këtu flitet Shqipëria ku ndodhet. Po, qëfar raporti ka Shqipëria me dialogun në Kosovës dhe Serbisë? Kjo duket enigmë sepse politika shqiptare nuk ka apsi të më va në këtë pikë. E para nuk njojnë historinë. Politika aktuale që është në pushtet nuk një mirë historinë e Shqipërisë.
nuk e di se çdo të thot Kosovë, çdo të thot Shqipëri, çdo të thot botë shqiptare në Ballkanin perëndimor. Kjo është për sa i përket këtyre që janë pushtet. Ata që janë pushtet, ata nuk merret veç sa për këlluajnë. Pra, të dy këta krah e kanë paralizuar optikën e shtetit shqiptar si politik në arenën ndërkombëtare. Nuk marrin përsipër asnjë ndërmarrje, asnjë hap, dhe s'kan asnjë gjykim normal për botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Më shumë e kërkon politika amerikane dhe politika gjermane ringritjen e botës shqiptare në Ballkanin Perëndimor se sa Shqipëria. Politika shqiptare, pra. Po, e qartë. Shqiptare, po, politika shqiptare është e vobekt. Po pse është e tillë, avokat, sipas jush? E ka nga padia, apo e ka nga vullneti i dobët që ka për patriotizmin shqiptar, ose për ngritjen e botës shqiptare në Ballkanin Perëndimor, këto duhen ta provoj koha. Ajo nuk është në nivelin e duhur. Kemi... Një herë që u treguan nivelin e duhur, ngriti tensionet më të. Po. Kur foli kryeministri aktual për Çamrin, ju kujtohet? Po. Po ja kërkuan. Se bëri nga mendja, ja kërkuan. Tani problemi është që politika amerikane do t'ja kërkojë këtij. Ti kërkoj me këmbëngulje që politika shqiptare të hyjë me personalitet, sa të janë 2 milion shqiptar. Janë 2 milion atje, po jashtë kufirit të Shqipërisë janë 6. Po, në të 3-4 shtetet. Pra që është da gjëndronë? Që duhet të ndjekim e vëmendje se çfarë po do bëjë politika shqiptare në funksion të kësaj çështje. Këtë do ta presim. Por politika shqiptare ju garantoj nuk ndërhyn kur dhe nuk e bën nëse nuk ka ndonjë presion politik amerikan. Po, e qartë. Ose do të bëjës. E qartë, avokat. Politika amerikane, kurse për politikën amerikane dhe si mos edhe për politikën gjermane, Kosova është domosdoshmëritje e pavarur. Atëherë lind pyetja, përse e duan pavarur? Sepse kanë interes për botën shqiptare në Ballkanin e Perëndimor, duan ta rigrupojnë, vajti 30 vjet që duan ta rigrupojnë. Po, e qartë në fakt e gjithë. Këtë duhet presim. Avokat, faleminderit shumë që ishit me mua. Faleminderit për jush.